Është drejta e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të ndërmarr iniciativa ligjvënëse dhe këtë të drejtë ajo do ta shfrytëzojë dhe ne do ta shikojmë në parlament. Për mua nuk ka shumë rëndësi një iniciativë ligjvënëse e Partisë Demokratike apo kujdo qoftë. E rëndësishme është që çështja e Ajdarit të zbardhet sa më shpejt. Dhe për këtë mendoj se duan respektuar dhe zbatuar të gjitha rrugët që mund të na çojnë në një zbardhje sa më të shpejtë të çështjes së Ajdarit. Është kjo arsyeja që unë edhe në Këshillin e Evropës kam kërku, madje edhe investigim ndërkombëtar për këtë çështje. Dhe një grupi hetimor mos do të vë një organ paralel me prokurorinë, e cila po heton po të njëjtin çështje. Grupi hetimor është pjesë e sistemit juridik dhe kuptohet rregullimet ligjore do të jenë në përputhje me rregullat që ka shteti i së drejtës, shteti ligjor dhe me rregullat që përcaktohen në ligjet tona dhe në kushtetutën tonë. Gjikoni kontradiktore një propozim për një ligj, ndërkohë që Partia Demokratike është jashtë parlamentit aktualisht? Grupi i saj parlamentar është ende grup parlamentar dhe ka të drejtën e iniciativës ligjvënëse, jo vetëm për këtë çështje, por edhe për shumë çështje të tjera, për atë çfarë ajo mendon si parti. Siguroni mbështetjen e majorancës socialiste siç ka bërë kryeministri Majko? Unë respektoj të drejtën e iniciativës ligjvënëse. Pastaj votimi është vullneti i parlamentit dhe jo vetëm i një vote, qoftë kjo e kryeministrit apo e nënkryetarit të kuvendit.